Marrëveshjet mes vendeve të pasura me prodhuesit e vaksinave anti-Covid pocënojnë nismën globale COVAX, duke rizikuar sasinë e dozave që ky sistem mund të blejë. Kështu shpreh kreu i OBSH-s, i cili nënvizoi se ekziston një endek financimi prej 22.9 miliard dollarësh amerikan për të financuar plotësisht sistemin, duke shtuar se paratë nuk janë sfida e vetme me të cilën përballen, sepse nëse nuk ka mjaftueshëm vaksina për të blerë, paratë janë të parëndësishme. Aktualisht, disa vende me të ardhurat të larta po lidhin kontrata me prodhuesit e vaksinave, çka dëmton marrëveshjet që ka COVAX dhe zvoglojnë numrin e dozave që COVAX mund të blejë. Edhe nëse kemi fonde, ne mund të shpërndajmë vaksina në vendet e varfra. E kjo realizohet vetëm nëse vendet me të ardhurat të larta bashkëpunojnë duke respektuar marrëveshjet që COVAX ka bërë dhe që po bën. Kjo nuk është çështje bamirësie, është çështje e epidemiologjisë. Kreu i OBSH-s u bëri thirrje të gjitha vendeve, duke përfshirë shtetet me të ardhurat të larta, të ndajnë me njëherë dozat e vaksinave dhe u kërkoi prodhuesve të kenë përparësi kontratat me COVAX dhe të rrisin ndjeshëm prodhimin e vaksinave. Një numër i madh vaksinash janë duke u zhvilluar dhe prodhuar globalisht dhe në të ardhmen me siguri do të ketë vaksina të mjaftueshme për të gjithë. Por për momentin dhe për pjesën tjetër të këtij viti, vaksina do të vijojnë të mbeten një burim i kufizuar dhe duhet të përdoren në mënyrë strategjike.